kokë, ai tjetri pa gunga. Po ta Klevisi, po vaj, më karin Klevisi, Klevisi e varikar së burë. Mos ta tallët në i tjetër se të dërohet me ashiro, po Klevisi dhe. Që ashi motrën Klevisit o vlla. Po hyna pak për ju, a kupton, për ju njerëz të mirë, ja rujt Zoti familjen, a kupton që jeni mërzit, se e di që kam pa komente gjona, tash mërzit një Shqipni, me thonë drejtën dhe çuna me bole tranta, me rëp shpije, se qas më kanë thonë me bon, edhe me ardhe me shku m'ja ushi motrën bir pidhit, aty në kushdo që tjetë, po puna është se unë barikaj, nuk du me vu njerëz në siklet, kam desh me ik vetë mram, po s'ma kanë thonë kallashin, kam qenë t'ikër për të motë me u bo bira bira që atë lokal. Po thuj ti, fati jemi i mirë, në ashtë se s'ma kanë thonë ata mos me ra n'burg. Klimenti është 6 orë larg ku ka ndodhur kjo ngjarje vëlla. Unë kam ik nga Klimenti, mos e veni në siklet djalin në ujë, sa i jep faktin vdek familja. Ai nuk e dini se çfarë njerëz shkon nga mrapa. Nuk ka pidh motrën që aty në ku isha atje në meny, çka kesh atje karin pidh se dihet venin, me mprek kush me dorë. Okej, o vlla, okej. S'ka gjë, le të vinë. Le të vinë, le të ketë dalë, o Drenica. Le të vinë, më burr, nuk ka si kam dalë qëtu. Mi u tregu adresën. Tani, muhabeti, qëndron këtu. Respekte për gjithë njerëzit e mi, kudo që janë, ja rujt Zoti familje, i du shumë, më mungoni shumë, rëpte motra, se kam pas men me hy. Mungoni shumë, rëpte motra, se kam pas men me hy, se s'kam qenë. Jo se për një gjë, jo se jam shnosh e mirë, shyqyr Zotit, po s'kam qenë të rezi, vetëm kam hy për ju njerëz të mirë që ju du fort, a kupton, më mungoni fort, më vdekt familja. Nuk e keni idenë, a kupton se sa shumë ju du. I harroj gjitha gjërat e tjera që kam kalu në jetë, menin e maj kë jo. I harroj këtë vujtjet e mia, problemet e mia, vetëm ju s'mikni nga menja. Po ju negativat, ju qifsha nerën e familjes, ju shkërdhefsha motrën. Jo, jo. Pa filmat më kapin, se ka stile dola jo, se më kapin kollaj. Ta ka bo Zoti rris, po. Ma ka bo Zoti rris, qa me bo tash? Po Zoti rris, er taksisti. Po s'ka më burr gjanje qifsha motrën. Se dhe me pa qenë rre, më burr rre. Bo pjell, pjell, diku i thojnë pjell. Prep si prep, a kupton, nuk ka ndonjë gjë mu habit. Se të vinë dy buksiera, a kupton, se e maj vetëm për buksiera të fuqishëm. E një tjetër i tretë, edhe me shkopa bejsbolli, qa ka e ki me bo? Qa ka e ki me bo? Më thuj ti mu qa ki me bo? 2 metra me qenë profesionist boksi edhe unë, të këpusin të hedhin tokë, o vlla. Tani mos o tallni kot me fatkeqësinë teme, a kupton? Mos më veni mu më sedër, se unë vdek familja, shkojmë kallash, o plak, unë ju qip idhën e motrës, kush do që t'jetë, a kupton, unë s'takoj trunin, po s'takoj njeriu trunin, bën terror. A kupton, su e kanë bërë shumë shqiptarë që kanë shku i kanë qirë mes ditës, mes qytetit e ku di unë, e kanë bërë terrorin. Su e kanë bërë dikush tjetër, e bëj edhe unë. Se njëri ai njëri unë, nuk ka le kush profesion i lem, a kupton, vrasës. Çdo kush është bë me kalimin e kohës. Pra ne mos veni mu siklet, jo më larg emron, po çunat nuk kanë desh me më pa keq, s'më kanë dhënë, s'ma kanë dhënë kallashin në shtëpi për me shku me bë damin. Ju thuni ç'a duni? Allah për shpina dap, normal o vlla, kupton se Unë ju kam thonë edhe dje, dale thasht, më live, ai ta nxjerrë fytyrën, qoftë se ai nuk ka dëmtim fytyrë, unë nuk hyj më në TikTok dhe dal pa brek. Shyqyr Zoti doli se e vuna në siklet, unë e vuna në sedër se jam pjellë në onë, unë, doli sa ishte në moment, a kuptoni nxefëm ai, si ishin najtë shumë ato, që ishin ato brengat e gjonat, ku di unë nximet, doli i qiti, njerëzit i kapin të gjona se nuk i lejnë me shpëtu, edhe i dolën shenjat, tani, po ta shikosh tani, tani do jetë ma i modifikuar, ja kupton, se do jenë rrit ata, do jenë ma fort. Pa myti më burra, thuni myti ju. Më ka myt në në motor. Më ka myt me zjem të hesër për të motor, ta kupton? A më vetëm dhimje kam. A thuni më ka myt? Ashtu e lemë, vlla. Për ju që jeni negativa, që më keni inat. Kurse për ju pozitiva që më doni mua dhe dini se kush është Xhemali ose Fajri, si doni qunja ju, robt e motë dhe me pa myt për i men kur nuk ju bëhet qefi, a kupton? Mos e rruj kajnë se e din se unë nuk nuk i mposhtë njeriu, a kupton? Nuk e uli unë, nuk uli kryet. Sa të kem shpyrt që aty, a kupton, e le që aty shpyrt në deri pikë funit. Edhe mos vjen shalla, mos rrin të vu shalla, a kupton? Keshe, shife ti me shallun, e kur heki shallin, s'kam gjan, se ki, ki gjana. Se s'muni rre popullin shqiptar, se nuk jam budallë grejt. Po hyna për ju, a kupton me i fjalë se më keni shkruajt shumë na për komente, na për na për privat, na për sene, jo po hyn live, hyn live, hyn live. S'kam hy dot, a kupton se s'kam qenë Terezi nënë e motër. Mama, jo ti bëj Coca-Cola, mama. Labda, po shkuni mërë qa doni, a kupton se më te Rëp të mos ma kaj, pse do thush? Vetëm për i gjë nuk mërzitem, më ka bo pa besi me femën, se unë po të kisha desh që tu ku jam, pidh motrë shoku jem, me orë që s'ka pas. Një, e dyta, më kanë orë vetë i treti, profesionista, dy boksiera, edhe me shkopa gome, me shkopa kështu bejsbolli, o e plakun, për ne nuk mërzitem, shyqyr zotit mirë jam. Ju ke gjo me i fjalë, do të ma mirë kuptoni mu, edhe ju që më keni nati, ma srini të thanë, je dajaku, je se dajaku, se mus ma karin vdek familja. Tani nuk kam qa me bo në shoko, se unë nuk, nuk mundem me shku mi shpërthuj, a kupton komplet venin, që ty komplet pallatin, mi qi motrën pjellë, a kupton mi vu dinamitin, se janë familjar tjerë, sene, e rrezikohet, a kupton të mbyllë jetën burg. Unë po, kam desh ma me shku në kallash mi fut një brëshëri kallashër të motë pluma që aty, në pjellë motrës, do rrezikosh 10 vjet burg në pjellë të rëve. Pas ma kanë thonë çunat kallashin. Për kokë familjes, tash tash besoni, tash mos besoni. Edhe për pjesën tjetër, u thash se unë i kam ra atit, e keni nxim. Ajo doli nxim? Kaq shoku. Si që t'ju them gjë tjetër. Ju thuni i ke bën kamikaz, a kupton? Unë e di se ju vetëm deli me pa në burg ju, ju negativat. Kurse pozitivat më thonë vlla lene, mos e vrit mendjen se je fiks me tatën. Se funi funi s'kan tregu një 13 më se dy veta, tre veta me gjujt ty normal se tash s'ke çka me bë. Unë jam Xhemali, unë. Ju rrit Zoti gjithë dhe pozitiva, ju prit Zoti marr. Ju rrit i madhi Zot, ju du fort për të motrat. Nuk kam çka me bë tani unë i shkret. Si mbin do taksirat e mujt ja shirët, nuk shi ma pill të bam bëshim. Ma boni pilli më ja shifsha motër. Ta kisha dit nuk kisha shi pill ta jetën. Ma mje me Pillu me shi pill me lek në në motër. Ah, mërë pill, mërë pill që janë banë, bë si bashë e më i kurë. Bashë e keshë së këshasha, atë shifsha motrën pill. E mu të marrë keqë, më rëpë të modë, më zita për ata më shumë. Ha, më qifsha motrën, më i kurë. Që janë banë dje më i pill motrë. Po je konë të mba kamikaz më qifsha motrën pill, me shku m'ja ushi motrat. O jam live o vlla, mos i bjeni, mos i bjeni telefonit. Jam live. Mos i bjeni më vlla telefonit, çka keni? Çka keni orti? E, ika ju rriti malli zot, ju du fort. Veç më hyna për ju pozitiva, se që e pak si ftof ndjekshin rëp. Mu tha bitha. Ta kanë shi motrën ty, ta shifsha nerën e O të shkërdhefsha rëp në pjellë, jo të qifsha në e familjes. Bjellë Sami, ju rritë Zoti, ju përshëndes gjithë njerëzit mirë, ju du fort. Rëp të motat, nuk ju harroj gjithë jetën, e ku të ma morë Zoti shpirtin, kush e di ku do më qoje, në qa botë do më qoje, prapë s'më ikni nga zemra, ju du fort, qeni njerëz të mirë, e qeni i mërzit që më ka nodhë. Ju negativat e dini vetë, a kupton, negativat nuk kanë vend këtë botë. Ika, ju rritë Zoti, ju përshëndes krejtve.